Kuzon, a jeni mirë? Gjitha juj? Si jeni mirë? Përshëndetje. Mirëdita për Afganistanin, mirëmëngjes për Kosovën. Të nderuar zonja ministre, të dashur familjar, mirë se erdhët edhe një herë. Në këtë prag festash, menduam t'ju afrojmë një lidhje direkte dhe ju, që e patët rastin besoj të shmalleni me njerëzit tuaj të dashur. Po gjallë, është ky Andri Çeli, përshëndetje. Unë këtu në Kabul jam me pjesën më të madhe të efektivit që po kryen detyrën për shumë muaj këtu në misioni Resolute Support. Në cilësinë e përfaqësuesit të lartë ushtarak këtu në Afganistan, unë kolonel Dilaver Hoxha, kam dërin dhe kënaqësinë njëkohësisht që të komunikoj me ju bashkarisht të di për gjithë shka që kemi arritur, që i vetës dhe se sa të integruar gjendemi sot me efektivat e tjerë të koalicionit. Dhe kjo larmishmëri ngjyrash ka bërë që ne të jemi realisht në një pozicion tepër aktiv në pjesëmarrje në mision. Personeli det me gjithë kohën e shkurtër që u kam këtu afro një muaj, por kjo kohë ka qenë e mjaftueshme për të kuptuar se si ky personel ka shërbyer në këtë mision. Duke parë falënderimet dhe vlerësimet që ata kanë dhënë për personelin shqiptar që shërben në KFOR. Në momentet aktuale janë fokusuar që festat e nëntorit, të cilat fiston normalisht edhe në Kosovë, të kalojnë në një situatë sa më të qetë, sa më të gëzuar. Ne ushtarake shqiptarë këtu në vendin e trazuar, ku flitet me gjuhën e armëve, e ndjen përgjësinë që kemi para popullit shqiptar dhe në veçantë para forcave të armatosura, ndaj përkushtimi ynë është maksimal dhe do të bëjmë të pamundur që emri forcat armatosura të skalitet me vështri në historinë e popullit afgan si një forcë aktive për kundërbutin e saj në vendosin e paqës dhe demokracisë. Në këtë ditë të shënuar të historisë, se popullit shqiptar të mbushu në momente krenarie të gjithë se bashku për ulemi dhe përkutoj me respekt të minjoj sakrificat dhe gjakun e dëshmorve që dhanë jetën për shërimin e vëndit. Sot ne kemi shumë arsye për të krenuar, për faktin se ne jemi, krenaria është jona të qenurit ushtarak. Për çfarë është arritur deri tani nga forcat armatosura? Arritja e operacionalitetit dhe modernizimit të forcat armatosura, kontributi i forcat armatosura brenda vendit, kontributi i forcat armatosura në operacionet të ndryshme paqëruese për krah trupave të aleancës, ku nuk është kursyer asjeta siç është rasti i dëshmorit të Avdeut kapiten Peti Vogël. Unë jam një femër ushtarake shqiptare këtu në mision, po ashtu dhe e para femër ushtarake shqiptare në pozicionet të larta të NATO-s në mision. Dhe kjo e ka një përgjigje. Është mbështetja drejt për drejt që Ministria e Mbrojtjes ka dhënë dhe po i jep femrave ushtarake në postat armatosura. Gëzuar festat, gëzuar dhe përçafime për të gjithë. Përshëndetje në kolonele Pali, përshëndetje kapiten Iliri, kapiten Andri Çeli, përshëndetje ushtarak, oficer, nën oficer, ushtar që ndodheni jashtë kufive të Atdheut. Ju jeni krenaria jonë. I përshëndes ata rapa përshëndes, edhe ata mbrapa aty. Ju nuk mund të imagjinoni se sa të emocionuar jemi ne këtu, njësoj si kur t'ishim pjesë e familjeve tuaja. Për shumë arsye, të cilat nuk do të mund t'i përsërisja as një herë dhe t'i rreshtoja as një herë gjitha bashkë. Por informacioni që vjen nga mënyra se si ju e ushtroni detyrën tuaj, nga mënyra se si silleni, nga mënyra se si respektoni veprorët, nga mënyra se si shërbeni, nga mënyra se si komunikoni me njëri tjetrin, është me të vërtet një krenari për ne. Kjo tregon që ne kemi bërë zgjedhjen e duhur, duke ju çuar ju atje. Dhe shpresoj shumë që me kthimin tuaj të vini me një eksperiencë të re, që është si ajo profesionale, si ajo njerëzore. Duke qenë atje, ju kuptoni fort mirë se sa i bukur dhe i shtrenjtë është Atdheu jonë. Duke e krahasuar sidomos, duke e krahasuar si Afganistani, por është gjithmonë më i bukri. Jo pse është Atdheu i Shqiponjave, që jeni ju, por sepse është joni, është bërë me shumë mund, me shumë djerës, me dëshmorë, me heroj, të heshtur shpesh herë,
Dhe vetëm duke qenë atje, kuptoni se sa e dashur është Shqipëria. Se sa e dashur është familja që keni lënë. Ndaj, mundohuni atje duke qenë atje më shumë se këtu ta respektoni atë dheun fort. Dhe ta ngrini lart emrin e Shqipërisë dhe shqiptarëve dhe respektin ndaj flamurit për ta bërë një vend larg si Afganistani. Pse jo dhe një vend krejt të afërt vllazëror si Kosovën, një vend më të mirë. E përmendi kolonel Dilaveri pak ngjarjet ndodhur në Paris. E imagjinoni se ç'do të thotë sikur ajo ngjarje të përsëritej në çdo vend të Evropës. Ne nuk e duam këtë gjë. Se duam të jetojmë në paqe dhe në qetësi me njëri tjetrin dhe me botën që na rrethon. Dhe këtë më shumë se çdo kush e kuptoni ju. Që vini jetën në rrezik çdo ditë për ta pasur këtë të sigurt për veten dhe për të tjerët. Dhe kjo vetëm ju nderon. Dhe në fund dua t'ju uroj të gjithëve festën e flamurit dhe festën e çlirimit. Po për gjithë ju që do ktheheni, shpresoj të ktheheni shëndosh. I shikoj familjarët të qetë edhe shumë anksioz për t'ju pritur, sigurisht i ka marr malli. Ndaj ju uroj gjithë të mirat deri në përfundim të misionit tuaj. Dhe ju siguroj që unë si ministri i mbrojtjes kam gjithë vëmendjen, dashamirësinë, dashurinë dhe përkushtimin për të bërë më të mirën për ju. E bëj këtë si një njeri i përgjegjshëm, e bëj këtë si qytetar i mirë, e bëj këtë si ministri i mbrojtjes, e bëj këtë dhe si grua, dhe si nën, edhe si bi. Edhe si shoqe e mirë madje po të doni. Amanet Bardhën, se është e vetmja aty unë e bardha që në kemi sot, dhe shpresoj shumë dhe besoj fort që do të shikojmë një ditë jo me ndihmën e ekraneve, po të jetë shtrëngojmë dorën njëri tjetrit për të parë në sy dhe për të ri theksuar dhe njëherë unitetin që ekziston midis nesh, sepse jemi duke bërë gjën e duhur. Ju faleminderit, kthim të mbarë për ata që do të kthehen, qëndrim të marë për ata që do të vazhdojnë të rinë, respekte nga unë, shëndet e të mira për ju, familjarët tuaj dhe gëzuar dhe njëherë festat. Thank you.